Në një prej pelegrinazheve të zakonshme në kishën e Laçit, 58 vjeçaria Pashk Gjoka kishte dalë anës rrugës për të shitur qiring për besimtarët, por ndryshe nga ditët e tjera, kur pas lutjeve dhe fjalëve të mira shkonte në shtëpi, sot ajo ka përfunduar në spital. Aksioni për largimin e tregtarëve ambulant nga policia ka përfshirë edhe atë, e cila akuzon efektivët se e kanë tërhequr me forcë duke i shkaktuar lëndime në trup. Unë kam qenë ke kisha, kam dalë si gjithë tjetë, të më numër shetë të qëri, erdi policia, edhe na tha, largoni, na nuk u largohëm asë një, edhe morën, erdi policia bashkjake, edhe mori arken e qërive. Unë i thash, qëri ti kam marrë me bërsh, nuk i kam pagu lek, i kam, kam për të pagu lek to, edhe dhe të shkoj, ndhe unë mas qërive, edhe unë, atë mora me hy mrena, mora në nërkohën policis, më kanë shtysë, më thonë nuk do t'hysh makinët, edhe unë kam ra pa ndjenja, do më thanë vetëm kërë kam po vetën kë spitali. Familjarët e saj kanë denoncuar në komisariatin e Kurbinit në ngjarjen e ndodhur, ndërsa 58 vjeçaria Gjoka ndodhet nën kujdesin e mjekëve në spitalin e Laçit.